Mendoj që disa pjesë në jetë ne edhe veç i kemi dhurat, i kemi dhurat, ne lindim me to pjesa, pjesa e artit, pjesa e, se unë e këndoj pra, po mëne, i bje gitarës, nuk është që e shosit tradicion. Ku e ki gitarën? E ku marrë. Se nuk e ke marrë të studio? E këna lanë hapsire me prudi kush. Ah, okej. Në pas kam e ndu mirë, i dirinte. Na kamermuanin, Megan, atë delegojmë se krejt punë përna kryin Megan. Përna qatë gituarën e vigilinti, dirisa vigilintin të atregojnë për gjithshmëri. Do me thonë, pjesa e muzikës është më shumë pasion se sa që është profesion për mua. Është një hobi. Një hobi që deri diku edhe arrit ta bëj. Nuk është që e bëj, më së miri në botë. Në bazë të asaj se qëfar muzike ti bënë, po në fakt është një hobi që unë e dua, po përveç muzikës... Megë, talente. Falemderit. Po pala. E që e duha. E kina dhe do edicionet tjera, na që... Ja duhet. Ame, në kam... Te zbërtejmë një arë, ma ndë i vazhdojmë me muzikës. Pelojmë atë? Fekë, spelojmë, se është e bukur gitarja. Te ke po atë më smurzu kjo, ehe, oke. Hajtë se në, qështë. Po, muzika është hobi për mua, ma shumë se sa profesion se unë jam mësues, unë punoj në arsim jo, kemi bisedu edhe ma heret, pra. Punën me nxënës e kam kështu profesionin primar dhe e konsideroj shumë të rëndësishme punën në arsim për mua edhe për edukimin e krejt atyre brezave që kanë të bëjnë me mua.